kemi thonë qoftë se dikush i dashur na dërgon një mesazh. E dina se numrin aty ose emrin dhe ky person është shumë i dashur për ne dhe shumë autoritet ka në zemrën tonë. Ose për shkak dobis ma dhe interesit ma të cilin e keni na pa prej ti, ose thjesht vetëm se e du me dhe i na do neve, e respektojmë dhe i na respekton neve, dhe na dërgon neve një mesazh njuh tjetër. Mesazh i shkurt. 7-8-3-7-10-3-7. Njëri ju i thjesht, se ndi pa, qka i kish ku ndërmend, copy, paste, Google Translate, a ta kuptoj se qfar thot, apo? Mirë pa Allahu Azze o Gjell neve na ka dërgu mesazh. Për se cilin prej nesh? Kush sillet me mesazhin e Allahut, ashtu si barem sillet me mesazhet e njerëzve tjerë? Ne nuk duam ta vëmë, thojmë, mesazhi i Allahut duhet të jetë si mesazhi i njerëzve. Jo, jo, jo. Po ne themi realiteti është se mesazhi i Allahut nuk vjen askund për parasysh tonë. Dhe mesazhet e krijesave tjera janë shumë më lart mesazhit të Allahut. Gjë e cila nuk ka qenë te muslimanët më parë. Ka qenë mesazhi i Allahut për sa diçka tjetër. Andaj kanë thënë dietarët më parë, merë librin e Allahut dhe kur ta lexosh, thuj, ky mesazh është për mua, për asnjë prej njerëzve tjerë. Allahu mua ma ka zbrit këtë mesazh. Xhibrili ka thënë për filanin. Kush e merr librin e Allahut në këtë formë? Askush, vëllezër. Dhe faji është te ne, nuk është te libri. Faji është te ne, nuk është te Zoti. Faji është te ne. Andaj njeriu duhet që ta gjen problemin dhe të mundohet dal ngadalë që ta zgjidh këtë problem.